Vajbër, duke qenë se mysafirja ime është në distancë, po flasim nga Zvicra me Kaltrina Zeqiri Kastroati, e cila si shtash jeton në Zvicër, por pasion të madh ka për artin. Ndonë se është nën e përkushtuar, ajo asnjëherë nuk i kalon anash pasionet e saj, që pos pikturës është edhe këndimi e vallëzimi. Kam kënaqësin që e kam tashmë në një lidhje të drejtë për drejtë. Kaltrina, faleminderit që je bashkë me neve dhe bashkë me shikuesit tonë. Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi shumë e madhe. Qenë këtë pozicionu në vendin e duhur, po i shohim edhe pikturat nga mbrapa. Po, këtu te vendi im. Kaltrina, ajo çfarë më bëri më shumë të përshtypje ke fakti që në informacionet të cilat veç i morra, ju pikturoni aq mirë, por realisht nuk është që e keni përfunduar pikturën. Si erdhi deri tek dëshira për pikturën edhe më pas zhvillimi i këtij pasione? Jo, s'kam përfundu shkollë ekstra për pikturë. Artin e kam ndash prej sa jam e vogël, gjithçka që ka të bëj me artë, muzika, këndime, vallëzime, piktura, gjithmonë janë kanë fëmijët. Kurse me pikturën ja kam fillu drejtën me thonë veç si hobi. Në fillimin kur filloi koronavirusi, në atë kohë isha duke punu si edukatore me fëmijë. Edhe unë dalë puna, mbetëm brenda në shtëpi, edhe mendova me bo diçka, i bleva disa ngjyra, disa brusha, edhe po, fillova dhe më thonë, veç për qef temin, ashtu kam vazhdu 6 muaj, kom pikturu dhe më thonë veç për veti, edhe mas 6 muajve vendosa që ta postoj një foto të pikturës time në për rrjetet sociale, edhe me të vërtet jam çudit sepse ka pas shumë të interesuar, edhe po kështu kom vazhdu tani bëhen gati 3 vite që merr me këtë punë. Mas 6 muajve do më thonë ka pas shumë porosi, edhe mas një viti më ka desht me lanë punën si edukatore për mjë përkushtu 100% pikturës, sepse me të vërtet këtu jemi edhe në një vend ku vlerësot shumë arti, ku vlerësot puna e dorës edhe pikturat unike, do më thonë, edhe po. Kjo do të thotë, Kaltrina, që nga Zvicranët po porositën pikturat e tua, po jo? Po, nga Zvicranët, nga firmat të ndryshme, restorante, sende shtëpia private, restorante, të dentisti dhëmve, gjithkon nga ti, po. Qysh po të bënë me undi fakti kur po shkojnë ndoshta në ndonjë restorant, e shë pikturën tënde. Shkojnë të stomatologu, e shë një pun tjetër tëndën. Qysh po të bënë me undi kjo fakti? Ashtë shumë djenje mirë, sepse unë gjdo pikturë që e bëj me të vërtit, me 100% emocion, pasion, edhe për mu janë këtu si kur fëmijët e mi, edhe kur e shoh që diçka që e punoj vetë me durë të mija, ju pëlqejet atë shumë prej njerëzve, me të vërtit është diçka një ndjenje papërshkrueshme. Cila ka qenë piktura e parë që e ke realizuat, kujtohet? Piktura e parë pak më profesionalisht? Piktura e parë ka qenë një pikturë e vogël, si kur malë ka qenë, edhe shumë interesant që mas 2 vite ka ardhë një klient dhe ka dosht me bli atë pikturë, por nuk kom dosht me shqit, sepse kom dosht gjithmon me lonë si kujtim që piktura e parë, edhe më ka duft dhe me thonë për s'dyte mja pikturu pikturën e ngjajshme, sepse ju ka pëlqy shumë. Por tash a mbajtë ndo një kurs, moj Kaltrina, a ushtrove me dikën ma profesional, apo qysh ndodhi me arë deri të kështë realizim kaq profesional? Apo ke pas talent edhe kur ke qenë ma e vogël? Këm pas talent edhe në artë figurativë, në shkollë, këm pas gjithë më talent, po që shumë të në gjithë më njëmë kanë shumë me përkushtu me të këndimi. Gjithashtu, këm ditë, do më thami, kombinu në gjyra, qka është edhe si të grimi e këto,
edhe do më thonë është diçka që Zoti ma ka fol këtë talent edhe jam shumë falenderuese, po jo s'kam përfundu ndo një kurs, për kundrazi i kam bajt disa kurse për disa vajzat e reja të cilat kanë qenë të interesuar me bo do më thonë me shku hapa vetmi, i kam bajt këtu në shpi që e kam bajt studion time edhe po. Kaldrina, ne po i shuajm pak shumë pak nga mrapa pikturat e tua. Mundesh me na tregu kështu pak më shumë që më i pa pak më mirë? Po, pa problem. Këtu do më thonë, shumica janë edhe të shitura, ama... Do më thonë, bëj edhe stilet ndryshme... Shka ti inspiron më shumë, Kaldrina, në punën që e bën? Unë inspirona shumë varet edhe qysh ndina vet, inspirona prej natyres, këtu kemi shumë natyren e mirë, prej ujt, prej dhejot, prej... Më inspiron pozitiviteti, po, kështu. Tashtë duke që jenë kaq aktive me pikturën, me këndimin e me valzimin, njëkosisht i edhe nonë. Qysh për menagjon kuhën për me u kujdes për fëmijët e tu, e njëkosisht me vazhdu, me shiju edhe me jetu pasionin tëndë? Për fatë mirë, e kom jam të e menagju shumë mirë. Gjithashtu e falenderoj edhe bashkëshortit tim, e cili më përkra shumë edhe... Kur do që une kam nevoj për kohë për me punu, është gjithmonë aty, edhe po, pra do me thonë ju peshini vetë, une kam këtu studion në shtëpi, edhe gjatë ditës merem thujse 100% me fëmi, me sport, me kurset fëmive, kurse porosit i përfundoj thujse gjithmonë natën, kur ti qesë minë me fjajtë. E vidon në TikTok, kur po bënë? Kur po ki kohë me bo? Video në TikTok si hobi, kur t'kam kohë atë këto, edhe me fëmi bashkë, edhe ata dy janë shumë talentum, Kian edhe Adora, i përshëndes, edhe do me thonë, është një punë e mirë, sepse këtu po e shenja dhe sonë gjyrat i kam, për fëmi të është diçka shumë e mirë, sepse gjdo dit merem edhe me fëmi, me piktur, bojna video bashkë, edhe po. E more guximin me lom punën edhe me vazhdu me u marrë me pikturën. Po pse as njëherë se more guximin me bo një kong autoriale? Për kong, me të vërtit, ku shumë një, gjithmonë më thotë pse halos ke boti kong, por besoj që do të pritë diçka një kong, nuk e presë më bo, ku me ditë që e modhe, po veca për qipin tem me realizu një kong personale poshë. Besoj që do të realizoj. Po në shpe, fëmijve e burit, hap ju kënda në shpesh? Oh, shumë. Cilë është konga që ma shpesh t'ju a këndon atyre? Oh, nuk mura me përcaktu veç një ose me të vërtit. Edhe burin e kam është shumë muzikalisht, edhe fëmija gjithashtu nga kanë gjatë e dyve, edhe të ndita nga shkanë të këndu të valzu. Ju po udash ka një grupë muzikor, Kaldrina, me bunë shpe. Po. Cilën kohë nga kështë e këndu neve? Po e këndoj dhurata dhura haron, në shta bënë? Bënë, sigurisht që bënë. Okej. Ti harom, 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 edhe pse pëm vjen shumë ron, me kon me mu nuk deshe, jo nuk deshe, ti harom. Se po kam edhe pak emocione. Duke dosh me eksperimentu kështu, Kaldrina, ke mendu na janë me marrë në ndonjë talent show pjesë saj për këtë këndimet? Ko marrë pjesë para 6 vite, dikon në Gjermani, në dojsh në zufti zupas ta atiret, edhe po, pa ta marrë pjesë, ko marrë disa runda, do më thonë, më kanë marrë, edhe po shpresoj që ta shikoj, ta shë do më thonë, ma shumë jam e përkushtu me të arti, po muziken asë njerë zdo me lonë onash. Dëmë thonë, muzika edhe artit për mu jenë një, se une edhe të i bo pikturat, une i boj të këndu, edhe dëmë thonë, janë të lidhë ta këtë dyja për mu.
Aq ma te për që qenë ka edhe ambienti familjare t'ilë dhe ke përkraje ka shtë madhe. Kaldrim, për pres me ardhë në Kosovë dhe me ardhë bashkë me fëmijët në studio, pse ju edhe me bashkëshortin, edhe me realizu një intervjis pak më gjatë. Ishte knaci që bashkëbiseduam për këta minuta. Edhe mu shumë faleminderit, edhe vazhdishta me cik që sot e kom ditë lindjen, edhe ma kri bo ditën e lindjes pak ma të veçantë. Le t'jetë kjo një dhurat për ty atëherë, po ta këndojmë edhe kongën. Jo, jo, po ta këndojmë edhe kongën. Kërë? Sa urri ditë lindje ti kemi uru? Në, dë, tre, hajde bashkë. Shumurime për ty, shumurime për ty. Kaldrina, shumë faleminderit. Pa shumë gëzime njetë, e ne po takohemi kur vesh në Kosovë. Faleminderit, me shumë qef. Ditë dhe njetë. Miru pafshim, tung tung. Miru pafshim. Ishte biseda me Kaldrinën, e cila si shtreguam jeton në Zvicër dhe që mori guximin.